i transformimit në funksion të rritjes kapacitetit të dijes së këtij vendi për fushën që mbulon me dije këtë universitet. Po krijojmë sinergjitë të duhura, do të investojmë në mënyrë të posaçme për Universitetin Bujqësor të Tiranës, do të investojmë në mënyrë të posaçme për kapacitetet akademike të këtij universiteti. Ky është një program i financuar nga qeveria gjermane, por për te vlerës financiare është një model. Dhe ne, dhe mbi këtë model, ne do të vazhdojmë të investojmë edhe nga të ardhurat tona. Sot, para së të vinim këtu, ishim në diskutim me ministren e arsimit dhe me ekipin e ministrisë të arsimit, dhe faktikisht po përgatisim spostimin e një fondit konsiderueshëm të ekselencës nga pagesat për ata që hikin jashtë dhe nuk kthehen më në Shqipëri, pavarësisht se nënshkruajnë kontratë me shtetin shqiptar dhe pavarësisht se i detyrohen taksa paguzve shqiptar, 10.000 euro të cilat paguhen për ta, tek burimet e brendshme. Dhe po strukturojmë një politikë të re që do të mbështesë këtu studentët me xhixha dhe pedagogët e rinj për gjithë ciklin, për studimet, për masterat, për doktoraturat e kështu me radh, me kushtin që të qëndrojnë në Shqipëri një periudhë kohë të paktën dhe të kthehen detyrimin. Sepse fondi i ekselencës, i cili deri më sot ka mundësuar diplomimin në universitetet më ekselente të botës, të rreth 300 të rinjve shqiptar, është shumë i konsiderueshëm dhe është krijuar atëherë kur u krijua me dëshirën e mirë dhe me vizionin që këta të rinj ktheheshin dhe të kontribuonin në vend. Dhe këta të rinj që kanë marrë diploma në universitetet më të njohura të botës, duhet kënë turp për faktin që kanë marrë një angazhim me vendin e tyre, kanë marrë para nga vendi i tyre, kanë marrë përsipër detyrimin që të kthehen për një periudhë të caktuar, jo për gjithë jetën, kthehen për një periudhë të caktuar, dhe ta sjellin këtu një pjesë të asaj dije që kanë marrë, ta vënë në funksion të saj shoqërie, dhe ndërkohë, kjo nuk ka ndodhur. Atëherë, ne nuk do vazhdojmë më të financojmë. Nuk do vazhdojmë më të financojmë ata që ikin për të mos u kthyer pavarësisht se firmosin kontratë me shtetin shqiptar, por do të ndryshojmë kahjen e këtij fondi dhe modelin që kemi sot këtu para syve do ta financojmë me të ardhurat tona. Që do thotë, siç kemi sot 30 doktorantë të Universitetit Bujqësor, nesër do të kemi më shumë. Siç kemi sot vajza dhe djem që shkojnë për të bërë doktor shkencash dhe nesër kthehen këtu për të kontribuar në këtë universitet, atëherë të kemi nesër student ekselent të cilët që ndrojnë këtu sepse kanë pedagog të mbështetur dhe pedagog të një niveli të lartë. Në këtë universitet ka pedagog një niveli të lartë, universitetet tona ka pedagog niveli të lartë, por nga që janë bërë gjithë si këmbëdhis, nga që nuk e merë vesh më i pari dytin, atëherë edhe mbi këta njerëz që janë kaq të shmuar për vendin, bie një hije dyshimi dhe bie një hije refuzimi i autoritetit të tyre. Ky është procesi që ne po ndërtojmë hap pas hapi dhe në këtë proces duhet jeni të bindur të gjithë që ne duhet jemi shumë pranë universitetit. Rektori tha që nuk kuptohet se nga kush varet universiteti në sensin e mirë të fjalës që nuk është vetëm Ministria e Arsimit, është Ministria e Bujqësisë Rurale, po, sepse ne
kemi bërë një pakt për universitetin. Dhe sot, shumë nga pjesët e sistemit universitar, që lidhen drejt për drejt, me interesa strategjik të vendit, si që është sektori i bujqësisë dhe zhvillimit rural, mbulohen jo vetëm nga Ministria e Arsimit, por mbulohen me mbështetje dhe nga Ministria e Linjës.